Shtatori vitit 1998 gjeti fshatrat e Vrinit në luftë. Lezi, Kushnini ishin të parët që u goditën nga forcat serbe, ndërsa familjarët e të rënëve në atë betejë i kujtojnë me krenari bitë e tyre që ranë në fushën e nderit. Aslan Shala thot se tri gjenerata nga familja e tyre i kthyen pushkën pushtuesit serb. Po gjenerata e parë ka qenë këtu kundra Serbisë 1912, edhe 1913, edhe e kom Babalok temin i cili është sot e ka vorri në ushtri. Prap gjenerata tjetër, në fshatin e shku u bjerë me 11 mars, e trashikon emin e Hajdarit parë. Ky një vit, Ramadan tha që akon para me e gjenerat, edhe ky bashkë me babën u kam bitë në luftë. Në përvjetorin e 25, bashkëluftëtarët e asaj lufte kujtojnë shokët e tyre që sot lartësohen në lapidar. Dhe një qëri shepulli që ka kalu, nuk do thotë se ti është në lezë e mos kthehesh në kohë, e veçanërisht pra një lapidari që është gur themel i shtetit Kosovës. Ata janë konë kuqimtarë, për ata s'ki që ka me foli, asi mos lejnë, asi mashe mos lejnë, s'besoj. Atë fillim vjeshte e Lezi, Kushnini, Jeshkova dhe fshatrat për rreth, i falen liris 26 dëshmor dhe 24 martir. Këto e beteje cila zhati për 5 dit u vranë diku 26 dëshmor dhe 24 civil, duke e pa përjashtuar civil, gra, pleqë dhe fmi, dhe duke i shkatruar në tërsi 3 fshatra, ku edhe një ndër fshatra që është mësë shumë të i shkatruar, është edhe fshati Lezi cili, pas granati, pas luftës, në më tonë ka qenë është fshati i pabanushëm. Në nderim të herojve të Vrinit, nga data 1 deri më 5 shtator, organizatat e dala nga lufta kanë planifikuar njësër aktivitetesh përkujtimore dhe kulturore që do të mbahen në fshatrat e Vrinit.